Unë e deshe për te i vdekjes, ashtu dashurova unë. Edhe prap si a falë do të vetës, si se desha pak më shumë. Pak më shumë ku shpirti thyhet, ti them darjes, prit ca pak. Të gënjej malin që s'shuhet, kujtimin të gënjej pak. Për te i vdekjes, për te i botve, atje ku nis ca pak tjetër. Asaj që më rrimes zotve, si s'të desha pak më tepër.